Femuri konsideruohet asht i më i fort në trupin e njeriut dhe kinezi 35 vjeçar arriti ta thyej atë, duke u kollitur. Një rast i pazakont ka habitur së fundmi mjekët kinez, sepse frakturat e femurit ndodhin si pasojë traumave të rënda, si rënje nga lartësia apo aksidente trafiku. Një burri pa identifikuar u ankua te ortopedet se ndjeu një dhimbje të mpret në këmbë, pasi u kollit shumë, por ai mendoi se ishte një spazm. Megjithatë, ai nuk mund ta mbante këmbën ndaj vendosi të vizitoj spitalin. Një rreze X tregoi një fraktur të femurit, por historia nuk kishte kuptim për mjekët. Ata vendosën të hetojnë rastin dhe të marrin në pyetje pacientin rreth shëndetit në përgjithësi, zakonet, dietën dhe mënyrën e jetesës. Përveç kësaj është bërë analiza e densitetit kockor, e cila ka dhënë rezultate shqetësuese. Doli të ishte e ngjashme me densitetin kockor të një burri të 10 vjeçar. Analizat rezultuan se ai nuk vuante nga sëmundjet e tjera, ndaj u arrit në përfundimin se thyerja ishte pasojë kockave të brishta, dietës së keqe dhe mungesës së aktivitetit fizik. Burri pranoi para mjekëve se kishte zëvendësuar ujin me pije me sheqer e të gazuara, të cilat mund ta kishin penguar trupin të thithë siç duhet kalciumin.